Finalmente Elsa është koncerti i parë recital që artistja e mirënjohur Elsa Lila do të realizojë në Tiranë, pikërisht aty ku nisi jeta e saj e suksesshme artistike në skenën e pallatit të kongreseve. Mbajtëm titullin në italisht, fjalën finalmente, thjesht për të krijuar urën midis të dy vendeve, pasi unë për 26 vitesh jetoj atje. Elsa e shoqëruar nga një band muzikore italiane do të performojë në datën 1 nëntor për të gjithë ata që janë rritur me këngët e saj, nga pyes lotin, vetëm një fjalë, dueti diferenca jetie deri te Evita, por nuk do të mungojnë edhe materiale me muzikë baroke dhe arje. Në skenë do të jetë një band e jashtëzakonshme me muzikantë të cilët kanë ardhur nga Italia së bashku me maestro Enrico Melozzi, i ftuar Piero Ciacco, pasi natyrisht kënga diferenca e tij është shumë e dashur për publikun dhe këto vite të fundit jam marrë me muzikë baroke. Jam marrë shumë më pak me muzikë të lehtë, pra me muzikë baroke që do të thotë për publikun që nuk e njeh muzika që është kompozuar nga mesi i 1600-s deri nga mesi i 1700-s. Dhe vendosa që edhe në një moment të këtij recitali të ofroja spaku dy materiale baroke. Elsa Lila u shpreh se ky koncert vjen si një ndjenjë detyrimi ndaj artdashësve që e kanë mbështetur në këto 27 vite në muzikë. Thellësisht e detyruar publikut tim, që më kanë ndjekur për 27 vitesh dhe më ka dhuruar sinqerisht shumë dashuri dhe shumë mbështetje prej shumë vitesh. Unë jam rritur në skenë, jam rritur me publikun, jemi rritur bashkë. Viti 2024 pritet të jetë viti i Elsa Lilës, pasi këngëtarja premton projekte të tjera për publikun shqiptar dhe jo vetëm.